Pavarësisht ndërprerjes së rreshtive të shiut, sërish rruga e Botit vjen që të jetë e bllokuar, ku qarkullimi bëhet vetëm me mjetet e ushtrisë, kjo tashmë prej 5 ditësh, duke qenë se në rrugën kryesore në hyrje tek këtij fshati, niveli i ujit ka kaluar 50 cm. Nga 1400 hektar tokë që janë në ujë, 1300 prej tyre janë vetëm në njësinë administrative Ana e Malit në Shkodër. Oboti edhe këtë të martë vjen të jetë izoluar nga pjesa tjetër. Ndërsa kryeplaku Gregor Pema thotë se ka kërkuar bazë ushqimore për bagtit, kërkesë të rënëve të shurdhër. Për të, zgjidhja e vetme është hapja e kanalit nga fshati Asht e deri tek ura e Gjolulit, ku i gjithë shkarkimi heceve do të shkonte në det. Situata prapë është keqë. Për ditë o më keq aty u bë. Se aty u ishëm me vënies. Shtar pak, shtën pak, kam jetë në këtë nivel, si se shini vetë. O boti ko prezidentën ujt, që kënë voli rumëllak shtio. Shteti të kërëj një fënd njërë, ose të morën nga bonka bëtnore, e të në qilin kanolin më dojtë. Do është me ftuh në Shkodër, e mas me pas dojtë. As kërplaku, as administratori, as Shkodra, as bashkia, as kërkush. Ta apin mërë kanolin atje, në ashtë të halin të ura gjelulli që fënd që ftizit. Ta ftojnë popin në Shkodër, njërë për ton jetën. Rruga e Botit ka prezencë ujë rreth 75 cm. Ujë sjellës i oblika një është jashtë funksionit, raportohet për prezencë ujë në obore në 15 banesa të fshatit Obot. Edhe tokat e oblikës, po në njësinë Ana e Malit, janë pjesërisht në ujë. Banorët aty kërkojnë që të zbatohet ligji i digave. Dje ka shterë, mi 2 meter, po të ushtë ja largu nga tokat, ma ndark, ka ardhë. Shtohë është do gja, të ardhë të u boma kecesht. Tesh edhe pranvera i bënd vetin, dzeti i bënd vetin, tesh i pënej edhe i dy javë, të rjavë, marën gjdo gja që ashtë të marën. Ska mo as i fosh prejse për ne. As pa i bjen më në kuj për ne. Bët pakten, bër pakten, i kërkoj më të shtetit, vetëm të zbatojnë ligjin e digave. A i sam tjetë zonë. Zbatojnë ligjin e digave. Ligjin e digave ka në kotë më njëzbit, më ka përmet, më ka shpërbry fund viti, se kësi e ka qitë njërën punë për te. Te që unë jam privat, ati si bjen më në hëq, as me më shpërbry privat e shtaj, privat jam unë. Më dëmëtan, më shpërbry. Këtë kërkojnë. Për zonën e Obotit vjen të jenë gatishmëri 2 mjetet e ushtrisë së bashku me 7 efektiv të forcave të armatosura.